A ka Real Madrid, a s'ka? Që ja ke marrë atë karrike ashtu? A, karrika? Që ja ke marrë karrike? A, kjo është për Barcelonën. Karrika Barcelonës. Allahim në xhenet, inshallah. Ekipi mirë u konë, të lapë s'kam shka të bajnë, të kërkoj falje, ekipi mirë u konë, po sheka që kish pas, e po më jo 7 ditë. Mourinho e kena për kryshnosh aty, kështu që kush të vjen po me grunë se ka marrë sot me vete, kush të vjen po me mirë o puna, Jo, hiç mos gabim keni e ke. dert. Hajde ku janë katalunasit e Barcelonës? Shaban, për çka e ke qitë si të karrik? Vallai thash për Barcelona, a di se ashtu kështu s'ka met më zhon, ta thash bilet t'ja shesin peshkirin. Jo veç e hek me një herë se Barcelona s'di so je informu është bo kampion. Shaban, He. Shka o kjo, shishe? Shishja e Realit. Pse Realit? E keni që kanë thonë Realin shishe? Ja, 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 Real, Real, mos leni kështu, Real, ma gjallë, ma gjallë, Real. Ha? Ti bojmë bashkë Realin edhe Shqiponjat bashkë sot. A ka Shqiponja? Po hek, largo, Hajde hek. ku i kom katalunasit e Barcelonës? Hajde t'ju kallzujmë këty në Realit që jena fonsat ma te gërmbët? Qa që jena tegër që me dosht edhe Mourinhon ja hojmë pa trajner ju lojna. Ja, Mourinhon me hongër, jo vish në hongë shi kakan. Se ashtu kështu vesh rezervin atë Alonso këna vynë gjonë që ata hanë, bolkin. Je, je, na sen në dol me afoti edhe të gërdishma nuk hojna. Kaka Një i me do- me të vetë, për çka pe moni qatë kakan qatë? Pse ajo se kishim majt me pos Barcelona, se kishim majt jo a? Jo, ty be na e kishim majt, e kishim majt me qu deri n'market me na bli naj çokollada, naj pallëma. Po unë s'di pse e don Barcelona, nuk e di shko e kam tje grus teme co herë të lun, basture lun për Barcelonën. I kam thonë mo, e pat lujën me Bayernin, i thash gru mos luj basture. Jo, tha du më shku tha me lujt single. Oj gru mo, e mor pare s'patëm e mor e shiti lopën, 1000 euro lopën bastore. Kur u bë puna, hupi lopa që e vish ku preshën na ka jetë. Pi Barcelonës. Po shka vyn Barcelona, po është zote. Po, po, veç! Që të më ka met këpreshe, veç kur lujti me Atletico Madridin, ja këm nxjerr lopën edhe viqin! A, ky pusi! Shkaj me lujt live në bastere, 50 euro të fundit penzis. Ti shtim për Realin, gëllën e por ti hup. S'do i kemu dërzu të shtin këmishën pi notit, tak? Te hup apet! S'di ti qa me bo mo ti shtim pantolla ti hupi edhe aty, qërën qka ma kanë lonë qyqen në klina! Ndosht, ndosht, e du Realin me zemër, jo në klina, po desh me mlon, ta në herë kam e lujtë se e kam zemër, grut kam kalzu. Realin e du ma shumë si ty edhe piku kry puna. S'kam shka të baj, për Real. Realin zemër, Ja, e mu ja. qam ki? Mos e, mos e bën nervoz. Edhe ty du, po ty du si gru. A Realin e du si dashnore, zemra jeme. Lutna. E kam të marakit. Piri, si të anë që shpas në menu njejt. Pse? Se dhënë e ty du si burr, a Barcelonën si këshi. Se shka, për shka se kush shka ka lidhje kushia tash këtu? Se a ke po kur nuk është burrit e shpia që vjen t'i krym punë të këshia. Kojshia vjen t'i kryn punë ku nuk e ki qenin shut në përabor. A na sa ta kena Pepen në mbrojtje, me rujt golën së ku sheni sharrit e run aty. Po hek largo. Së kur shenoj zemrës, a këni ka thonë një katili. Sheni le mas mirë kur të shpia zemra e me, na i në vend të e zemër. Mos baj gore. Po kallzoni pak, kallzoni. A dha hile me t'vet, kush o bre që ky unikatili, kamariera, që o ky? Jo, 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 hek mos ma e gore, është reperi ma i mirë në troje shqiptare, është kjo për repera si therat për balerina, për ti hanë reperat për zgjallit ti hanë. Po, zotë, 2 milion shqiptare, ti vishti si të njofta, a s'pe njeh? Jo, s'pe njoh. Pse, jo. shush s'pe njeh? Vetëm se s'pe njeh. Pse s'pe njeh? Se gjyla është të rënëjzi! U, janë të të bonë, goshti o të rënëjzi që boca! Të bo din detje zemra jeme, kallzoni! A ko ma tepër, a ki nej sen zemra jeme me shtu këtu? Bëkëm! Shka ki, hajt? Qe, Sulltan Hyrem! Oh, ty zotit vraft, veç ma shite gazën edhe më shite edhe herë mas 13 vjetëve me xerr mi kallzu diçka bocë edhe një herë ta ha zemër po het po zotë matën e një Albumi më i ri i realizuar e kemi paralajmëruar që javën e kaluar. A ka Real Madrid a s'ka? Që ja ke marrë atë karrike ashtu? A, karrika? Që ja ke marrë karrike? A, kjo është për Barcelonën. Karrika Barcelonës. Allahim në xhenet ishalla. Ekip i mirë u konë, të lapë s'kam shka të bajnë, të kërkoj falje, ekip i mirë u konë, po sheka që kish pas, e po më jo 7 ditë. Mourinho e kena përkry shnosh aty, kështu që kush të vjen po me grunë, se ka marrë sot me vete, kush të vjen po me mirë o puna, Jo, gabim e ke. Hajde ku janë katalunasit e Barcelonës? Shaban, për çka e ke qitë qit karrikë? Valla e thash për Barcelona, a di se ashtu kështu s'ka met më gjonë, ta thash bilet t'ja shesin peshkirin. Jo veç e hek me një herë se Barcelona s'di sa je informu është bo kampion. Shaban, He. Shka o kjo, shishe? Shishja e Realit. Pse Realit? E keni që kanë thonë Realin shishe. Ja, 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 Real, Real, mos leni kështu, Real, ma gjallë, ma gjallë, Real. Ha? Ti bojmë bashkë Realin edhe Shqiponjat bashkë sot. A ka Shqiponja? Po hek, largo, Hajde hek. ku i kom katalunasit e Barcelonës? Hajde t'ju kallzujmë këty në Realit që jena fonsat ma tegër mbet? Qa që jena tegër që me dosht edhe Mourinhon ja hojmë pa trajner ju lojna. Ja, Mourinhon me hongër, jo veç me hongër shi kakan. Se ashtu kështu vesh rezervin atë lonë, së këna vynë gjonë që ata hanë, bolkin.